Janë vetëm 9 kilometra, por për të shkuar nga Gumenica në qendrën shëndetësore të fshatit Kote, duhet më shumë se 40 minuta, ose 90 minuta deri në qytetin e Vlorës. Rruga është e shkatëruar. Siç duket dhe në pamje, në këtë rrugë nuk kalon asnjë furgon apo urban, pasi prej vitesh nuk është vënë në funksion për shkak të rrugës të jetë amortizuar. Kjo rrugë as në këmbë nuk bëhet, dhe vetëm ndonjë taksist guximtar ose makinë rastit mund t'i ndihmoj banorët. Ja, nuk ka furgon. Është vështirë për ju edhe. Edhe nxënësit me paguar vend. Si me paguar? Paguaj parat, prindrit i vend nxënësin shkollë. Po jeta është shteje vështirë se kanë mbetur vetëm ata të pensionistët e vetë, kush merret me një blegtorin. Rrugën kot Gumenic. Po si gjitha rrugët e pa shtrora, janë rrugë me çakull, edhe kjo jona ka problemet e saj. Shpresat janë të pakta për të bërë me asfalt, nevojmë. Jetesa për banorët e fshatit Gumenicë është e vështirë, pasi veç rrugës u mungon dhe uji i pishëm. Për kryeplakun e fshatit Gumenicë, në këtë rrugë nuk është vënë dorë prej vitit 2003, ndërsa për shkak të vështirësive të jetesës, fshati po shpopullohet çdo ditë nga largimi i të rinjve. Tani s'kam edhe shkollë, edhe qendër shëndetësore. As ujë të pishëm, vetëm me forcat e tyre njerëzit. As ujë për vaditje në fush, këto familje që kanë ngjelur këtu, këto janë familje si thosh të moshës tret. Dhe si ja bëjmë, është drejt shpërbërjes fare dhe si fshat. Dikur në Gumenicë të Vlorës jetonin më shumë se 100 familje, ndërsa sot fshati nuk numëron më shumë se 40, pasi shumica prej tyre kanë emigruar ose janë zhvendosur në qytet.